Janë zbukurimet e mira zbukurosh, bukuroshet tona ferizajase, po, ja, që kemi krejt çka duhet në Ferizaj. Po, krejt i kemi, s'kemi çka m'u mërzit. Ferizaj ka krejt, kjo qendra, ka rza e gjatë, e stërgjatë, pa problem. Këtu jam te hotel Lubeteni. Wow, historia, edhe komuna po shihet Ferizajt. Po, edhe komunën pe shoh. E, e heka shkabin e zi, farën e flliqt e heka pe Ferizajt. Me Amerikan. Me Amerikan o shqiptar. Me Amerikan o shqiptar. Ashtu. God bless America. God bless Israel. Izraeli, Amerika që na kanë dalë zot. Jo Arabi, jo Turki. Fara ju faroft Arabëve dhe Turkëve. Ah, jo, jo. Këtu Amerika ju ka qinë në shkijeve dhe fun i dhash. Kjo komuna e jonë ma e çmura Ferizaj. Po, e kina edhe një shej historik, një shej historik të Ferizajt, qëtu te fotokushtrimi, që kitë kamariera, po fotokushtrimi, ke stacioni Ferizaj, stacioni trenit, o kon një ure e hekrut e e hek, po që kjo komuna Ferizajt, Agim Aliu, kryetari jem, urime suksese.